Të palli e prerë, pa hequr bashën, nuk ikon Edi Rama. Ish kryetarja e kuvendit Jozefina Topalli, e cila ka qenë numri 2 i Partisë Demokratike, është larguar nga kjo parti për shkak të lulësim bashës. Ajo ka folur rreth formularit që i dorëzoi Basha për të shpjeguar kontributet në Partinë Demokratike, duke thënë se ishte verizëm i gjallë, fyes dhe qesharak. Është fyerje ti çosh dikujt formular, është i rem në çdo gjë. Nuk demokratizohet partia me formular. Kur e lexova thash si ka mundësi që të tjerët e kanë plotësuar. Ishte aq fyes dhe qesharak si ai që kërkojnë brapa që të mos thoshin asnjë fjalë kundra gjës. Është një verizëm i gjallë dhe është kundra qenies time. Tha Topalli. E pyetur nëse Rama ka gisht në krimin e Partisë së Re, lëvizja për ndryshim, Topalli thotë: Rama është kundërshtari im i parë i sotshëm dhe i hershëm dhe kjo lëvizje është vetëm kundra Edi Ramës, sepse jam e bindur se është në qeveri vetëm se ka marrë peng Partinë Demokratike. E kam thënë prej vitesh, pa hequr bashën nuk ikon Edi Rama. Duhet të ishte larguar prej kohësh. Shqiptarët po paguajnë gjithë vuajtjet e tyre për shkak të pazareve që palët kanë bërë gjatë kësaj periudhe. Sa i përket partive të reja që po krijohen nga opozitar, Topalli me bindje shprehet, se nëse nuk do të ishte Basha në krye të Partisë Demokratike, të gjithë do të bashkoheshin.